Se që ti pak ta s'ki vlerë, po që... Pa, pasaj tha pak të s'ke vlerë. Ka... Falenderohet që të mban ty në shpit, ma ty në loj. Shumë bukur. Këtë buta lije, për shumë bukur. Po shumë bukur. Qa ka lidhje? Nuk ka një... Po s'ka argument, unë janë ja numroj... A ju ka vetëm këta? Unë janë numroj... Nuk ditë flasë. Unë janë numroj me argument, janë numroj me mënyrë debatit, i tregoj që ka gabim, i tregoj... Ju t'ja parashtrove, ti që i tregoj. Pse po i bën këto? Argumenti sa i vetëm është vetëm kjo forme të goditurit. Zero, e, kështu që në këto mënyrë. Deri sa del, seriozisht ajo nga vetja, do merrem me të. Se di. A dit ishe stresume, të largova, erdi bani ironi me mu. Pa. Isha në mendimet mija, vlo, kisha stresin tim. Ma hupi edhe kreativitetin për 8 mars. Ishte dita, vlo. Pa, njëjtë. A po kupton? Njët, edhe pikturën që më përla mua në mes. Nesër më... Shë di që shpimi dhe kisha e pikturën. Jo, ma herët, jo, disa ditë ma herën, reagoj të hejdi, e farë, edhe aty. Më thonë, po mintimi dënë, po fishtë lënë, një rrugaq. Më së të pa që një djallë si ty, më tha. Ta dhe ka thonë po, dhe këtë fjerë? Po, ma tha, më së të pa që një djallë si ty. Talisht si? Po. Kur ta ka thonë? Vësë e tha. E tha sot? Po, parëzit. Mos paqa një djelë si ti? Po, s'kisha dash me paqa një djelë. Po. Po. Ja, ba, nuk... A se dina e mërzit ma min tema, a se me dina... A mërzit njerës, a se dina mërzit të tjere, a s'ka kontrol, s'ka flet. Definitivisht. Që dy her merra me të, që dy her del prej vetës. Ta ka thënë më përpara, po si fillon? Moreve sa tha? Tani e tha. Sa tha? Sa e pashpresje është. Sa e pashpresje, sa sociali që është. Sa çfarë bote ngrirëve të muar. Në socialin heqa s'pa. Nuk e dita, më thënë. E mbyllur. Ai jeton e vetme, po. Ofenduese. Po. Po si s'ka intrigante. Po si s'ka pak mirësi brenda vetes, se në një moment, unë mendoj që del pak mirësi. Në një moment. Të mershme.